Allahu ju thotë njerëzisë, besimtarëve, robëve të tij, Kul ja ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmetillah. Thuj ja Muhammed, o i dashur, o robët e mi, ju të cilët mrenda vitit ndoshta jeni habitën, jeni dalldis Mas dunjajës, se po e shofmi edhe vetë ndonjëherë po na mund, ndonjëherë po habitemi, po dalldismi ne ka ana jonë i themi, kur habitesh mas dunjajës, vrapo atje, vrapo këtu, mirëpo dunjaja nuk ka qosh more vëlla, kush s'un e ka zanën, as unë edhe ti jo. Allahu thot, Robëve të vet, këto i drejtohet edhe ti drejtohet edhe mu më drejtohet. La taqnatu min rahmetillah. Mos humbni shpresat prej rahmetit, mëshirës Allahut dhul xhelal. Dhe thuni elhamdulillah se po vjen edhe Ramazani. Lani zemrët tuaja, lani qëllimet tuaja. Për gjithçka thuj elhamdulillah ala kulli hal. O Zot ti të faleminderojmë për gjithçka. Për gjithçka ti të faleminderojmë. Se ndonjëherë, ndonjëherë mundet edhe të jetë e vonë. Për atë besimtari nuk do ta prite mo Zot Allah derisa bëhet vonë. Thohet Paska vdekën një djalë dhe ka pa veten që ka vdekën, mirëpo, pasi ka vdekën, ju kanë afru familja tu e kajtën afër, ai paska thanën, o edhe njëherë be kthemni në dunja, kthemni be se di çka baj, se s'kam ditë mu falën, s'kam ditë me u gëzu, pse po vjen muji i shejt i Ramazanit. Sahabët, radiallahu teala anhum exhmein, Allahu koftë i knaqur me ata, gjash muj përpara u pregaditshim për Ramazan, po vjen muj i bekum. Thot, tu i thonë, kthemni edhe njëherë se ka mu bo i mirë, melaqe ka mu bo. Ata nisin e çojnë te xhamia, ja lajnë xhenazën, e pregaditin, e pregaditin me qefin, tu thonë ai kthemni. Thot, murën çun te vorrët, unë ju thom kthemni për riza t'Zotit. Më shlu në vorr po i thom, o mos u mbuloni bre se kthemni edhe njëherë se kam u bo njeri i mirë. Subhanallah. Thot, për një moment, tu ma hudh dhevin mbi ftyrën time, po ju tu ju thonë atinve kthemni, Tha kur kish qenë në spital i smut, kur hi ajo motra në dhomën e spitalit, thot, çunu bani gati, banu gati se, gati se po vjen mjeku në vizitë. Thot, kur jam çu, ka hi mjekt me, në vizitë me ma kqyr diagnozën, çfarë kam? Tha, vetëm kam ra prej krevatit në tokë, edhe kam ra në sexhde, tha, o Zot, elhamdulillah. Shyqyr që s'pasna vdek, se kish pa n'ondërr si, po vdes, tu i thonë, kthemni edhe njëherë, kthemni njëherë, kur i ka dalë gjumi dhe e ka pa se është në andërr, ka thonë, elhamdulillah, o Zot. Allahu shka thot, kul elhamdulillah, o musliman, o besimtar, për gjithçka thuj, elhamdulillah, se Allahu, Allahu.